O nalë punë mbarë. Ma pak, Ku ndodhemi këtu ne? në fshatin Gajon. Në Garujën, se? Po. Po. Ti ke bashkë me xhajin bllokun e ullive Po, dhe po, po. edhe gjelat e detit. Sa gjela deti ke, Erika? Këtu janë 82 krem. 82 krerë, Po, ë? Ashtu. Ulliri që ka i mbar. po, Se me komandantin të bëj intervistë veçën se nuk besonin po, që xhaja jot është 75 tash. Kur ai ishte 76. po, 76. Kështu që Dera, dera. këto i ke edhe gjela dhe Erika, ë? Po, Ke edhe Erika. po, janë gjithë bashkë. Ah, Këna mishi. edhe ulliri që ka shumë shumë mirë. Kryesisht ja dhe Erikat e detit. Ti këto i ke të shitme apo vinë trak vitit të ri? Jo, dhe i kam e shlem. Kush do shive, kjo është bio. Nëse dikush do koncept bio, ja këtu i ke. Mund në kodrat e Ke dy hollinit hanë po. e Darsisë në Gjuzaj, ja si i keni këtu. Në Garuja, se? Ah, halla.